Mendoj që një gjë shumë e rëndësishme që nuk u... Edhe reformën e partisë, natyrisht, dekada e re. Është fjala ndërtojmë, me cilën fillon slogani. Në qofë se për një parti e cila ka qenë pushtet, e ka pak matë fështirë me ndërtu një slogan të besushëm, sepse slogani lidhet me rekordin. Njerëzit e ndërtojnë besushmërinë në raport me një slogan, në raport me një premtim, në duke e vënë atë në peshoren e çka ke bërë deri tash. Ndërtojmë, është valide te PDK. PDK ka ndërtu rrugë, ka ndërtu autostrada, dhe besoj me këtë ka ndosht të avën në pa, kure kanë përdor fjallën ndërtojmë si fjallën e parë. Edhe e kanë vunë në kontekstet të ardhmes. Në më thonë, ashtu si kemi ndërtu autostrada, do të ndërtojmë të ardhmen. Kështu pelezojnë e prej si një votu si zakon shumë i Kosovës. Për ty dhe për shtetin... Si votu si PDK-s apo si? Si votues... Tja këthejmë borgjët, tutëm. Si votues me të drejt vote në Republikën e Kosovës. Për ty dhe shtetin, është pjesa cilën një votues jashtë, në qofë se PDK asynon të votues jashtë elektoratit sa e zakonshme, e ka shumë të vështirë të ndërtoj kredibilitetin, sepse PDK-ja nuk është njofë deri tash si një parti që e ka synim qytetarin edhe shtetin. Në më thonë, në perceptimin e përgjithshëm, PDK ka punu për në perceptimin e përgjithshëm, PDK ka punu për një segment shoqënisë. Ka punu, ka kriju klientelizm në raport me shtetin. Këtë do duhet të theksonin shumë a shumë, po e kanë vënë ma poshtë, për shkak që besoj që do të ketë vështirë.